Nuk ka shpjegim, është problemi që nuk ka shpjegim. A mund të gjeni ju, sepse kështu s'kemi pas ndonjë shpjegim. Problemi në Kosovë nuk është sasia e ujit, sepse kemi ujë, po menaxhimi, keq menaxhimi. Menaxhim më dopt, domethënë është për gjynaf se si atë që i kemi në krejt fushat e tjera. Edhe askush nuk mund të garantojë më që uji i Kosovës nuk është i kontaminuar ose është cilësor për të pirë ose për të vazhduar jetën tane. Edhe pse ende vazhdohet që të thuhet dhe të sigurohet që ujin e kemi të pastër dhe e kemi të mirë për ta konsumuar. Absolutisht, Instituti i Shëndetit Kombëtar dhe KRU Prishtina për mua si ekspert që përcilli këtë gjendje kanë dështuar 2 vite të fundit, kanë dështuar komplet. Pse po e thu këtë? Shumë e thjesht, për shembull, sasia manganit e rritur që 2 vite, 3 vite nuk ka shpjegim, nuk ka analiza publike. Do të thonë nuk e dim sot për sot, a është gjendja manganit në nivelin e liruar apo jo, sepse mangani është sasi shumë të vogël në ujë, mirë po kur e te kalon normën e organizatës botërore shëndetit që tash është e njëjtë prej 2021-s me direktivën europiane të ujit, atëherë shkakton probleme nervore, sidomos sistemit nervor, dhe pastaj ajo është zinxhir për shkaktuar probleme të tjera stresuese edhe për pasojë domthonë të gjitha këto që po ndodhin. Po pse është i rritur ky mangan? A ka shpjegim nga Po nuk ka shpjegim, është problemi që nuk ka shpjegim. A mund ta gjeni ju sepse kështu s'kemi pas ndonjë shpjegim pse ka ardhur? Nuk e di unë personalisht për ardhën e manganit a vjen prej ujrave kanalizimeve, të gjitha kanalizimeve ujrave sipërfaqësor që derdhen në liçe, apo është një proces dukuri natyrore që krijohet në bazë kontaminimeve dhe ndotjeve që ndodhin. Mirë po, në qoftë se përpara ka qenë situata e mirë, edhe se kena ditë çka është mangani në sasi jashtë normës. Nuk kemi dëgjuar për të që është përmend se është në ujë. Jo sepse ashtu siç kanë qenë organizatat, institucionet e shtetit, edhe kompania e ujit, edhe Ministria e Mjedisit, edhe Instituti Hidrometeorologjik, dhe të gjitha ato në kushtet e tyre shumë më të dobta, kanë arritur që mi bë analizat në Sloveni, në Gjermani, në vende të tjera. E pse po thotë që këtu tani nuk ka kushte të mira? Sot janë kushte shumë më të mira. Posedojmë teknologjinë të fundit, moderne për të gjitha këto elemente kimike, sidomos metalet të rënda në ujra, në ajër edhe në secilin element, edhe në beturina, mirë po, do thotë nuk shqyrtohen, nuk implementohen ligjet, nuk i shkohet deri në fund zgjidhjes problemit dhe nuk publikohen dhëna. Detektohet dhe aty analizat janë të rregullta, i bëjnë të rregullta dhe dalin me një lajm që mos e pini manganin. Mos e pini ujin për shembull në pjesën e Badosit. Ka qenë dhe duket ende vazhdon. 6 muaj. Jo, është larguar. Është larguar tash. Para një muaji.